Kurani është shërim për zemrat e besimtarve. Allahu lëtuar ka thënë e Kurani, Ja, juhën nasë, qëtë gjë, e të kumë më vajidha, të me rabbiku, o njerës, ju ka ardhur, këshil nga zotë juaj dhe shërim për çka gjendet në gjokse. Në shërim për dyshimet, shërim për streser, shqetsimet, piklimet, cilat janë të shumëta, dhe të shumë të janë njëzit cilët vuen nga stres e shqecimet, kurani ka ndikim të qudit në shërimin e zemës nga problemet tila, është shërim dhe për smundjet shpirtrore, si që është magjia, është prekja, është mësyshi, por është shërim dhe për smundjet fizike, edhe për smundjet biologike për cilave vuaj njerëzit, Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa" ne thot shpalljen e bëm shërim. Leximi i Kur'anit është shërim, në përmjet leximit të Kur'anit njeriu pra shërohet nga smundjet. Në një ajet tjetër Allahu lartuar ka thënë "Qul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifa" thuaj Kur'ani për besimtarët është shërim uh, dhe është udhëzim.